Në Kinë janë regjistruar deri më tani 4 viktime nga një virus i rrezikshëm që prek rrugët e frymëmarrjes, ndërsa numërohen më shumë se 220 të prekur. Autoritetet konfirmuan se 15 persona nga personeli mjekësor gjithashtu ishin infektuar, e kjo tregon se virusi transmetohet më lehtë se sa mendohej më parë. Ai është përhapur edhe në Korenë e Jugut, Tajland dhe Japoni. Organizata Botërore e Shëndetësisë do të mbajë një takim urgjent më 22 janar për të diskutuar situatën dhe nëse shpërthimi i virusit është një emergjencë ndërkombëtare. Situata ka ngritur alarm në të gjithë botën pasi në fillim të muajit shkurt, në Kinë festohet Viti i Ri Hënor. Qindra miliona njerëz udhëtojnë gjatë kësaj periudhe, duke rritur kështu rrezikun e përhapjes së virusit. Vitin e kaluar, rreth 7 milion turist kinez udhëtuan jashtë vendit gjatë pushimeve për Vitin Hënor. SBA, Australia dhe vendet e tjera kanë njoftuar se do të rifillojnë kontrollimin e pasagjerëve gjatë fluturimeve nga Wuhan, qytet në Kinën qendrore nga ku filloi përhapja e virusit i identifikuar si një lloj koronavirusi. Në fillim të viteve 2000, në 10 vende, kryesisht në Azi, rreth 800 persona humbën jetën pasi u infektuan me virusin SARS, edhe ai një koronavirus.